një nga sportistët më të mirë të të gjitha kohërave dhe piloti me më shumë trofej në Formule 1, Michael Schumacher, vion të jetë në gjendje kome, edhe pse shëndeti i tij ka pasur përmirësim në krahasim me ditën e parë të aksidentit. Nuk mund të themi se është jashtë rrezikut për jetën, por kemi fituar pa kohë, deklaroi doktori për Michael Schumacherin. Më tej, ai theksoi se orët e ardhshme do të jenë vendimtare, por nuk mund të parashikohet në asnjë mënyrë se çfarë mund të ndodhë gjatë ditëve apo javëve të ardhshme. Shumë i ndërkoj i rëthuar nga gjithë familja e ti në shdo moment, vazhdojnë të jetë në gjendë në kome artificiale dhe ende me plak në tru, ndonë se në mas më të vogull pas operacionit të dytë. Mjekët japin sinjale shprese për legjende në formullës një, nërko që mesajët në mbështetit e ti jo vetëm nga bota e sportit, por edhe me gjerë, vazhdojnë të vërshojnë lumë në të gjitha rjetët sociale. Për koecidenc, sot më treja na legjenda automobilizmit mbushi 25 vjeqë, një nga që do të mbahat men nga familjarët, pasi nuk arritën të afestojnë me të, Shumaker është palu 7 herë kampion për në Formule 1. A e njësi karirën e ti sportive në vitin 1991 dhe e përfundoj në vitin 2012 me plot 308 gara, 91 nga të cilët i ka fituar, nërsa në podium është njitu 155 herë, një kampion unik duke u këthyre në legend, një shemull për shdo pilot dhe shdo sportist.